Ndodhemi në njësinë administrative Dajç në Bashkinë e Shkodrës. Un kam kërcin fakt që të presoj ambasadorin e Gjermanisë, zotin Zingraf, i cili vjen në kuadër të mbështetjes që ka dhënë dhe vazhdon të japë shteti gjerman përmes Agjencisë së Zhvillimit në projekte të ndryshme në Bashkinë e Shkodrës, por mbi të gjitha edhe në kuadër të muajit gjerman, i cili në fakt promovon dëshirën dhe vullnetin e dy vendeve për të bashkëpunuar së bashku, por sidomos të dy popujve. Dhe në, jo vetëm nëpërmjet aktiviteteve kulturore, por sidomos edhe nëpërmjet asaj çfarë projektet bëjnë të mundur në atë që quhet zhvillimi i jetës dhe i mundësisë për të jetuar mirë në një vend. Projekti që po shohim sot, ajo çfarë po shohim sot në Dajç, nuk është hera e parë, është hera e tretë që ndodh. Këtë vit ndoshta me një mbështetje edhe më të madhe, në sajt një eksperiencë shumë të mirë që ne kemi pasur më përpara. Në vitin 2017-18, në vitin 2019 ku nuk ka qenë mundur, megjithatë ne u përpoqëm që ta përdorim shembullin e parave për punë publike për njerëzit në nevojë, duke mbështetur vetëm fondet tona në 2019. Në 2020-ën ekzistoi mundësia përmes dy projekteve Klima dhe përmes projektit Dimak që ne të mund të aksesonim fonde për atë që quhet cash for work, pra para për punë publike, duke adresuar në një zonë me problematika të mëdha, sidomos që lidhen me përmbytjet, në një zonë të madhe me problematika për emigracionin, ku është shtuar edhe Covidi për shkak të pamundësisë ekonomike, që ne kemi ndoshta edhe në si vend kufitar për të përdorur edhe mundësinë për të punuar në një vend kufitar, me një nevojë sociale nganjëherë edhe për të mbështetur familjet më në nevojë, të mund të përdorim këto para të qeverisë gjermane, të këtyre dhe projekte për të ndihmuar këto familje, por në një mënyrë krejt origjinale, përmes punës. Që do thotë ne bëjmë të mundur që të kemi impact në punë publike, në atë që është prona jonë, përmes pastrimit të kanaleve kulluese. Duhet i bëjmë dije që ne bëjmë të mundur të pastrojmë rreth 200 km kanale kulluese. Janë mbi 280.000 persona që janë familjet më në nevojë dhe në risk emigrimi, disa nga ata dhe janë kthyer, biles, një shumicë e tyre janë kthyer nga emigracioni, të cilët i kemi futur në punë. Ata disa nga ata e kanë aftësinë për punë, të tjerë janë trajnuar për ta bërë këtë, me mjetet dhe instrumentat e duhur, dhe bëhet fjalë për një periudhë 2 muajore në një periudhë të fundit të vitit kur pamundësia për punë është evidente dhe ekziston mundësia në këtë rast që ne edhe të ndihmojmë në atë që quhet aspekti social dhe jetës më të mirë. Ky është impakti i asaj çfarë ne përbëjmë. Unë edhe që shembulli më i mirë i ndihmës ndërkombëtare në Shqipëri, unë dua ta them këtë me zërin plot, sepse njerëzit duhet i thonë gjëra të kinë të prekshme. Dhe kjo është një gjë e prekshme dhe ka impakt direkt te ajo që quhet jeta dhe mirëqenia e njerëzve. E falenderoj ambasadorin, ambasadën gjermane, shteti gjerman, unë nuk ka nevojë ta them, por duhet ta themi ndoshta edhe me forcë, që ka qenë gjithmonë pjesë e iniciativave edhe të reja në mbështetjen në infrastrukturën në projekte të zhvillimit. Por ndoshta ky projekt ka më pak para, por impakti ndoshta dhe zëri mirë i ndihmës gjermane arrin tek njerëzit dhe ka edhe një impakt edhe më të madh kur bëhet fjalë për vëllazërinë dhe komunikimin mes njerëzve dhe mes dy popujve. Unë ju falenderoj ambasador, faleminderit që jeni këtu. Duam të falenderoj edhe bashkëpunëtorët tani, bashkëpunojmë shumë mirë me Fondin Shqiptar të Zhvillimit në kuadër të këtij projekti. Ne bashkëpunojmë shumë mirë me dy projektet e tjera, me projektin Dimak edhe me projektin Klima dhe me ekspertët që na ndihmojnë, na ndihmojnë patjetër, bashkëpunojmë me njësitë administrative, me njerëzit dhe bëjmë të mundur që të gjitha ato që na jepet ta përdorim me eficiencë, edhe me kosto të pranueshme që janë reale dhe që nuk duke mos shpenzuar kot ato para që na jepen në formë ndihme. Suzanne jetë në Dajç. Është bukur të jesh sot në Shkodër, në Dajç sërish. Tetorin gjerman kemi dashur ditë në sot me ta sillim pikrisht në Shkodër, duke shfaqur, mundësuar shfaqjen e një filmi. Por pikrisht kjo sot, kjo vizitë sot mja është një nisje mjaft e mirë e ditës, aktiviteteve të ditës së sotme, sepse në një farë mënyrë shtrin apo tendos harkun duke nisur pikrisht me projekte të tilla kaq të rëndësishme dhe të shkëlqyera të GIZ-s, pikrisht që ka të bëjnë me menaxhimin e ujrave dhe me menaxhimin e rrisqeve nga përmbytjet.
Gjatë vizitës sime të parë në Shkodër, më bëhe qartë mjaft mirë që ujrat në fakt nuk i njohin kufit dhe në këtë drejtim të treja vendet ndër kufitare, pra që kufizohen këtu në këtë rajon, do duhet bashkëpunojnë mjaft mirë me njëri tjetrin, çka mundsohet më së miri edhe me mbështetjen e GIZ-s. Dhe pikërisht në ato zonat atje lartë, në male, një kohë para lajmërimi për 1 orë, 2 orë apo 3 orësh do të ishte tillë aq e rëndësishme sa do të shpëtonte jetë. Ndërsa në këtë zonë këtu, mesa shikoj, nuk bëhet fjalë për shpëtimin e jetës drejt për drejti, por bëhet fjalë për garantimin e një lloj cilësie të ekzistencës ekonomike, dhe ndoshta për të qenë sa më të mbrojtur ndoshta edhe nga përmbytjet. Ndaj për mua është një kënaqësi e madhe të jem sot këtu, pikërisht duke parë këto punimet e gërmimeve që janë duke u bërë tek për pastrimin e kanaleve, të cilat ndihmojnë më së miri në zbutjen ndoshta edhe të atyre pasojave të pandemisë së COVID-19, por njëkohësisht lidhen dhe raportohen mjaft mirë edhe me punët që kanë të bëjnë apo me projektin që ka të bëjë me menaxhimin e ujrave. Falenderoj shumë për kontributin e vet bashkin dhe bashkëpunimin që ka treguar përgjatë këtyre viteve dhe në kontekstin e këtyre projekteve. Shikojmë se si gjithçka ndërthuret ngushtësisht me njëra tjetrën, se si këto projekte ndoshta të vogla në volumin e tyre ndihmojnë në mënyrë qëndrueshme familjet, përse familjet e zonës, atyre që kanë emigruar apo që janë kthyer prej emigrimit, sikundër edhe për po themi rijetësimin e ekonomisë së kësaj zone. Schön, dass ich hier sein kann und ich freue mich noch auf einen kleinen Austausch mit Ihnen. Edhe një herë shumë bukur të ndodhem sot këtu dhe do të gëzohesha nëse do të kisha një shkëmbim, po themi, të përbashkët me ju. Dua të theksoj që siç është kryer punësimi në Bashkinë e Shkodrës, në kuadër të kësaj iniciative janë punësuar 103 punonjës në Bashkinë e Fierit dhe 102 punonjës të tjerë në Bashkinë e Dimalit. Këto lloj ndërhyrjesh e bëjmë punën e Fondit Shqiptar të Zhvillimit më të gjithanshme, duke i shtuar një zhvillim rajonal dhe ndërhyrje me fokus stimulimin e punësimit në zona të ndryshme të Shqipërisë. Unë falenderoj edhe një herë qeverinë gjermane për besimin që i dha Fondit Shqiptar të Zhvillimit për implementimin e këtij projekti dhe bashkëpunëtorët shumë të ngushtë të GIS-it, të GIZ-it, dhe shpresoj shumë në bashkëpunime të tjera në të ardhmen.